Sa i përket këtyre grupeve, pjesa e hip-hopit, është e vërtet që ka një vëmendje më të madhe Blendi. Unë jam vetë në art, jam vetë në treg, jam vetë në muzikë, jam vetë në koncerte, dhe në momentin që dalin këta djemë, siç është Noizi, po siç është dhe grupi Baba Stars, ka një vëmendje jashtëzakonisht madhe të publikut. Po unë do them se nuk vjen. Vjen nga mediat. Pse do them? Jo nga portalet, pse jo një. Lërë bujar. Unë kam po bëj 15 vite në muzikë. Dhe janë disa media që janë të fokusuara tek pjesa e muzikës. Duhet ketë një filtr. Duhet ketë një filtr për gjithë ata artistë që ndonjëherë nuk përçojnë vlera, por përçojnë antivlera. Domethënë duhet jemi ne artistët duhet jemi pak të kujdesshëm në këtë. Filtri është një zinxhir shumë i madh që e përcaktojnë në rast pa një mediat. Mediat që merren me muzikë, janë 2-3 kanale që turi di mirë, që aty mund të hyj kushdo vetëm se një dikë më shumë apo mund paguaj diçka për çfarë ato kanale të mëdha mund të jenë ndryshuar tregu fare nuk interesojnë jashtë saj. Sa i flasim për modelin që çon për cilë media tek njerëzit. Media duhet në këtë rast media duhet të jetojë me realitetin nuk mundo jo media të jetë një të jetë një olim ku neve vendosim ne çfarë do ushim. Por aty më katari më i madh këtu në studio. Jo, kisha dosh një digresion të vogël, pra OTR edhe Baba Stars nuk janë unë mënoj në këtë zhanër nuk janë më të mirë e këtij zhanri. Pra na kena as shqip, po ndryshe shqiptare. Pra ki kreshe. Jo, vetë pak, vetë finu, Luri Tëllësan, Bim Bima, Unikatili. Po, këta bëjnë më shumë se... Jo, këta bëjnë më shumë se që shban kalashi, më shumë klika. Po, pritë se, kam dhe atë modelin e kalashit që dominon gjithë kalashit sa tjera. Ka kanë ushqy dramen me njani tjetërin, edhe ka kulmu dram... është marketing, është një sop opera. Gjithë dakord, dhe ta vetë bëjnë dakord që kresha është nga më të mirët, po ku vjen puna në koncert... Unë nuk mendoj që tu i raportu për ta... Nuk i vjen nëse ka mbush një stadium në Prishtinë ka mbush Unikatili kur ka ardhi po. Ka ardhur 11 vjet. Ka ardhur 11 vjet atëherë erdhi mbush. Do të thonë Noizi po këndon 11 vjet sa mbush plot. Në internet ka 23. Ka një situatë simpatike. Ngjelo vetëm Noizi. Dhe pina i duket vetë ani në model. Jo, nëse futemi te tekstet, pra bendi jam i preferuar është Unikatili në këtë zhanër. Edhe nëse i dëgjoj tekstet e tij. Po shpresha dhe është preferat edhe në pistë e ditë. Unikatilin e dëgjoj, pra vetëm që e kam në veturë timen që e ndëgjoj ko paskuhë. Dhe Blend se ti nuk e një pa i shan shumë në gjitha këmë. Po vetëm ka tekste, nuk i ka personali shumë i të shumë. I ka shumë, jashtë zakonisht mira i ka. Edhe fjallorin, po mënoj, edhe shpreje që i ka brenda tekste. Mirë pra ti i digjon, i kupton, i vlerëson, po di kusht tjetër që nuk e ka të shumë. Jo, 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 që media... Se për ngarkoni median me ka që përgjithë. Jo, jo, që media i trajton të prapnasin, për nuk ishë mandë media. Kua Ministria Kulturës, ku janë gjithë institucione që pagur me pare tona. Po Ministria Arsimit, po Ministria Arsimit. Na, shumë komplekse. Dgjoj, media nuk bën fare gabim që i trajton. Absolutisht, sepse unë jam gazetare vetë në të gjithë vitet përveç, domethënë, se atë po kujtoja me profesor Marko në vitin 2000 kur kam qenë te shekulli, kishim këtë strukturën e kontrollit të etikës çdo javë që unë do guxoja të bëja shkrime lirshëm për këtë lloj modeli. Po ka vërtet absolutisht do trajtoheshin. Jo, absolutisht edhe në më pas kur jam marrë me media në rozë ose me revistat. Janë i kanë trajtuar gjithmonë këto personazhe. Kujdesi duhet treguar në mënyrën se si trajtohen dhe si shkruhet për këto personazhe. Si është dakord me Batrosin? Si? Si është dakord me Batrosin? Se duhet të shkruhet. Ka një lloj kundërshtrimi. Vetëm se ju dëgjova me shumë vëmendje dhe Birati ka shumë drejt në ato që duhet të thonë, por ju s'po dëgjoni çfarë po thotë. Për çdo lloj personazhi që trajton. Pak lutem, do të thonë se Birati. Albatrosi është dakord me Beratin ti. Po, në çfarë? Po. Themi një gjë. Fatmirësisht nuk kemi në komunizëm, as jetojmë në Afganistan, as në një vend puritan, as në një vend ku kontrollohet media.